Si zog shqipe, male pi male. Make-up, si mos të lyheni në jetën e juaj. Ju lutem, mos merrni shembull në shtëpi. Mos merrni shembull, mos imitoni këto gjëra ke shtëpia juaj. Largoni kalamajt nga ekrani. Ju lutem, kur e bona unë influencer, më vraftë i madhi Zot. U s'di me u ly më vesh. Më ka bo Zoti e famshme mua. Më ka dhënë mu në dorë Zoti një palet 50 euro që s'di ta përdor. Zoti mall. Shi sa jam plak me rob shpje vesh vere rrullat kur lyem. Si ka mundësi, o njerëz? I shikoni kur lyem? Ja. I vere rrullat. Ja. I vere jam plak për Zotin. Këtu i vere ke rrulla, ja. Ke rrullat. Apo janë normale, rrulla ekspresioni, e themi ne. Sot, my God. Oh my God, help me! Help me, help me! Mos po në gjona një jashtë, thot pa vret na një këtë karën. Grupi fillo loja. Edhe gjysmë ore fillo loja. Zot na fa. Goca, jeni karikuar? Më shkuni po apo jo? Është moderator që fsharota, je këtu. Mos bëm ju njeri, le karat të shpërndan. A është karikuna një? Më gjuj një lule kush është karikuar. Më gjuj një lule kush është karikuar. Ma gjuj një lule. Një lule kush është karikuar. Ha njerëz, mos u tallni me mu. A, Klea, ti je niveli 4, Klea nuk mund t'i maj shpresat ke ty. Këto janë gjithë kara, këto s'kanë lek këto. Sot na fal kush do më gjuj mu sonde, unë, ua, jam dorë lule xhive. Nejse vazhdoj me kapim, grupi fillo loja edhe gjysmë ore, shpejt, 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 shpejt. Tash unë do t'i vej këte në mes, po doja vej me gisht, sepse këto nuk e di pse qa problemi kanë, ku një vend me penel nuk ngjyrosin, nuk e di pse. Kurse kur i vend me gisht, ngjyrosin, ja. Nuk e di, Huda Beauty, pse i ke bo këto gabime në jetën tate. Nuk e di, Huda, qa problemi ke me këto xixat. Kur i ven me gisht, janë perlë. Kur i ven me penel, nuk funksionojnë. Kështu që të lutem. Grupi, hajde, vazhdoni. Grupi fillo loja për gjysmë ore, eh? Për gjysmë ore fillo loja. Hajdeni. Si mos të lyesh me make-up-e. Si mos të lyesh. Jemi të bo make-up tutorial. Si mos të lyheni. Kuptoni? Kemi doreza, kemi karin tim, kemi. Jemi në dorë të Zotit. Njerëz, unë shpresoj që në një do më kujtoj sonde. Kush do më vi sot surprizë, se unë nuk i kam shkujt kërkujt, do më lumturoj shumë. Ta dini. Do jetë një gjë që unë nuk e pres, a kupton? Po vim ca xixa këtu në mes me bo si kur di më u ly. Mos shko lartë, që fsharop, shko vetëm poshtë. Do jetë surprizë. Kush do vi sonde për mu do jetë surprizë. Unë shpresoj që mos më leni më balt. Unë shpresoj shumë që mos më leni, me thonë drejtën. Si zog shqipe, male di male, i kish fale, Zoti ke djale. Si zog shqipe, male di male, e kish fale. Grupi, fillo loja, edhe gjysmë ore, jeni gati, grupi se unë po pregatitëm për ju, unë po zbukurohem për ju, ta dini. Okej, syt kanë mbaruar, kam bo gjithë të bukuri ekstreme. Jeni gati tani, tani do vejmë gjon ma të fort. Problemi s'kam as rimel, vari karen, i kam harru gjithë shtëpi, do vejm eyeliner. Kjo është frika ma e madhe për gjithë femrat shqiptare. Eyeliner. Kjo është tmerri femrave. Tani fillon eksperienca ma aventura. Tani fillon aventura ime. Tani fillojnë gjërat ekstreme. Tashi eyeliner është një gjë që o e din ta bësh, o s'di ta bësh. Unë për shembull nuk di ta bëj. Allah, Allah. Më kanë thonë që sekreti është mos ta prekësh syrin, nuk do ta tërheqësh syrin, mos e tërhiq ropqime. Mos e tërhiq femër e ndyrë. Mos e prek me gisht. Se kemi zakon me tërheq. Mos e prek ropqimin. Mos më boni me qesh, se do. Ma leni rehat, a? Mos flisni. Hi! Po qa, më duk sy, më që ka pikë e zezë, kush e boni pikën e zezë? O më vraftë zoti mua, se s'jam për të sport. Grupi fillo loja dhe gjysë more, a? Do më leni si mut sonde? Do ja boni qefin hasmit? Do ja boni qefin hasmit? A? Karikoni o njerëz vetëm për argetimin që ju jap, vetëm për qefin që ju jap o njerëz. Vetëm unë s'di me bo eyeliner në jetën time. Ja, shife si shkoj, shife qa biri kurvës, është eyeliner vari kars me. Lene qa thot Oda Beauty, kjo është vari kars, një të gjitha një. Do një orë më u tha ropqimi. Ne vazhdojmë punën tonë, njerëz, nuk na ndalon gjë. Ne vazhdojmë punën tonë, nuk na plas kari për njeri. Jemi gati? Tani fillo problemi. Se tashi fillo ky... Ih! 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 Usha! Mos fol! Mos e prek! Ah, mos qesh! Mos qesh, mos qesh, se një të gjitha ne është eyeliner bir kurv kë. Mos qesh me kurv. Hmm, Allah. Mos qesh! Kujto ishin tatë kur të vodhi 3.000 euro, qifsha robt. Kujtoje. U që që. A, s'jam për të sportën. S'di që kam bo, a janë njësoj, a s'janë njësoj. Grupi fillo loja tani për gjysë more, a? Ua, si shkoj poshtë kë. Ua, si shkoj poshtë kë. Shi sa rrulla kam, ja, kam nevojë për botox. Shi sa rrulla kam këtu, kë, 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 cepi këtu, shi. Plot me rrulla jam. Na me det, unë kur u mësum ne katunarët me botox, ne fshatarët e mutit. Tashi ta trashemi qik këtu se duhet të jemi seksi sonde. Unë sonde do të jem super seksi. A kupton? Unë do ta trash sot, do t'ja qiropt. Nuk du i gjë të hollun. Unë s'jam e hollë, zemra, unë jam drama queen. Nuk jena ne dërci vërci. Okej, s'ka llafe këtu. U. Nuk është lëkura e thatë njerëz, nuk kam vonë krem poshtë. E di jo njerëz, po nuk kam. E kam marru në Itali. Jeni gati fillo loja për gjysë more, a? Drama Queen. Si drama queen që jam, meritoj një premio Oscar. I. Po kjo pika qa është më Allah? Se ngela tu e zjatë sa ma shumë. Po e zjatë më. Au! Sa e trasha. Sa e trasha mër burr. Nale, më gos, nale. Grupi fillo loja tani, a? Edhe gjysë more fillo loja. Nale, më gos, sa ke trash i ke qiro boll, a? Ma mirë mos të prek punë se. Për zotin, a? Boll. Boll. Boll! Sht! Sht! Pa. Nuk rri dot, unë pa e shtu edhe i qik, nuk rri dot. Boll, dhe mirë me qesh. U, si jam laparos. Hi, u laparosa. Hi. Prit të marrë çik ata se pastaj njët kjo, marr ato koton flok me ujë. Erdha. Mos më shikoni nga halja, erdha. T'i lagim një çik me ujë dhe korrigjojmë gjërat, defektet. Korrigjojmë defektet e natu natyrës. Korrigjojmë me këtë gjë. Korrigjojmë defektet e natyrës. U, mortja. Hi. Hi. Nuk ikën, o qifsha robt. Do i fus ngjyrë sipër, pra u pa puna, nuk ikën. Ja Huda Beauty, kshu je ti. Do një orë më u tha, po kur tha është qi robt nuk ikën mo. S'ka burrë none me hik mo tani. Uuuu. S'ikën mo. Ha, qifsha nonën. Hik moj! Fillo loja dhe edhe 25 minuta. Hi, o që bona kështu unë me. Uh! Hik moj! Uh! Gishti është gjithmonë gjoja më e mirë që ekziston. Gishti. Gishti, ku ka si gishti lali? Për t'i vemi pak e qika shumë. Të na hikën ngjyrat me ujtin. Qa ngjyra është ku s'ma me qa përdora. Grupi jemi gati, edhe gjysmë ore fillo loja, mos më leni si mu, se po argetojeni me mua. Po argetojeni me mu. Hi, u qyqa e mulova fare. U, s'ma men qa ngjyre i holla. E mbylla fare. Ajo i holla këte unë, ja. Këte. Mm, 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 mm. Me, duket e zeza prap. Mlo më i dreq. S'ka gjo njerëz, vari lesën TikTok jena, më plasi bëllë, se kush do më shohë mu. Grupi fillo loja, fillo loja, edhe gjysmë ore. Jeni kariku, jeni kariku, jeni kariku. Tani vjen pjesa ma e bukur. Buzët është pjesa ime. Qove shu. Vjen pjesa ime preferume. Tani do vejmë buzëkuqin. Sa do vejmë këta. Këta. Okej, Huda Beauty, gjithmonë lapsi. Po përdor produktet e mia të preferume për me nejtë shpi. Më vrafti madhi zot. Sa dhe bëjmë si kur buzët. Fillo loja për gjysmë ore, 25 minuta, a? 25 minuta fillon loja mos harroni. Sa t'i lem bë, si. Bëjmë bordurën. Ah, Kjo është bordura jonë. Mhm. Si kuçka. Mos harroni me dal jashtë sa ma shumë, që të duken më të mëdhaja buzët. Kjo është sekreti i kurvave. Okej. Pastaj, jo, do vej këta, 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 sot meriton. Isha, janë këta janë dy preferumit e mi, kjo është Uda e kjo është Fenty, po kjo është jeta ime. Këta e o zoti shas maro kur kë. Sot e meritoj këta, se sot kemi sfidë, sot kemi takim shumë të rëndësishëm sot. Sot meritoni këta. Po harxhoj produktet më të mira për ju, ta dini, e? Sot meritoj me fitu. Okej, shoqënia ime, fillo loja për 25 minuta. Kam përdor produktet më të mira për ju. Sekretet e mia që nuk i di njeri, i kam thonë e jo, shi, ja. Shife! Shife, më shife! Ja. Hap syt. E mësa. Ke doreza, Flavio, seriozisht? Hapni syt, e mësoni. Kjo është Fenty Beauty, zemra. Hiha. Hiha. Ja, tani do ja them numrin, se kjo është një ngjyrë që është shumë e veçantë. Unë tërë jetën time kam ble buzëkuqe, po si ky s'kam pa kurrë. I ke Flavio? Po, 6 doreza 3, herë dysh. Nuk u marr vesh, ke herë dysha doreza, rekar. Kjo nuanca është perfekte. Kjo quhet Fenty Beauty, okej, okay, atëherë ruj. Fenty Beauty, ça numri ose nuk lexohet. Grupi fillo loja tani për 25 minuta, a? Një sekond. Ça numri ose duhet me lexu se jam qorre. Quhet Riri. Riri 08 si Rihanna. Se Fenty Beauty e ka Rihanna, e dini ju. Riri 08 është ngjyra më e bukur që ekziston për buzëkuqe. Mos shikoni mu që jam e shumë tutë si lopë. Mos mi veni re lëkurën se s'kisha krem varika në shpi jam unë. Riri, 08. Për zotin, në për i kam ble me lekët e mia, kjo është gjëja më e bukur që ekziston. Kë! Kë! Tashi, jam e bukur? Tashi do bëjmë flokët, se kemi takim shumë të rëndësishëm. Okej, se i kam si dhija. Ah, me të punë shpejta. Grupi fillon loja për 25 minuta. Fillon loja për 25 minuta, grupi fillon loja. Shjarot. Fillon loja, fillon loja. Fillon loja njerëz, nuk kam thirr asnjë për kokë kalamajve, nuk i kam shkrujt askujt. Askujt. Të ndrom, ja s'ndrom, unë plasikare. Ku, ku po shkojnë dasëme? Ku po shkojnë dasëme? Po kre flokët e mia mezi kam rrit. Kam 20 vjet pa i pre. 20 vjet pa i pre. Fillo loja shpirtat e mi. Fillo loja ishalla është karikuna një për mu do zoti. Grupi fillo loja. Mos më leni me hedh vezët në kokë. Grupi do t'i gjuj Kol Gjoka Luan atit, se Kol Gjoka i gjuj gjithmonë Luan atit. Sigurisht një Luan Rimel nuk kam, e kam harru në Itali. Gjithë kjo femër jam bo, më hani mutin, më hani piçkën. Shi se jam bo e bukur. U sa e bukur jam bo, kisha kopa pak sho. Sa më shko make-upi. Ha me, se më shajtët. U bona e bukur, u bona njëria. Vetllat. I kam harru xhelat, i kam harru, i kam harru, ju i kam gjitha në Itali. I kam harru. Po po desha mund vej që gizu parfum për flokët, gizu, se kemi shumë dashnora kohët e funit. Gizu, edhe këta e kam ble me lekët e mia. Të vejmë edhe qik parfume? Jo, jo, se ma shumë erë kjo. Ha me u bona njëri, u bona, u bona dhe u njëri njerëz. 20 minuta fillo loja. 20 minuta fillo loja. Të vej filtrat. Nuk ka nevojë për filtra, unë jam e bukur vetëm, më ka vo zoti e bukur. Spray, ah, spray, yes, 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 sorry. Sorry, setting spray, do përdor të makut. E kam travel size, e kam shumë të mirë ta kur udhëtoj. Travel size, mak. Që të më zjasi tërë natën për një natë seksi. Kjo do më duroj për tërë natën, se do që jem shumë eger me ju në live. Me ju në live, sigurisht. Pastaj që kemi në gjë tjetër? O, gjeta piercingun time. U, gjeta një piercingun tim, sa i bukur. Për Belin. Për Belin e kam shumë të bukur. Lashes, ja, kam harruar emailin itali, nuk kam, nuk kam, nuk kam. Njerëz, unë jam femër e thjesht. Unë jam gocë e thjesht. Ha me ha, prapa njëri dola, e bukur dola. Kam harruar në gjë? Grupi filloi loja tani, ë? 15 minuta. Allah, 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 Allah. Allah, Allah. Doni të bëjeni bisht? Këtë. Si zok shqipe, male dhe male, e kish fale. Sa e bukur jam bo, zot. S'do ma varë njëri sonde. Njerëz, të gjuni në i lule, kush do më gjuj sonde? Gjuni në i lule, ua që super femër jam bo, zot. Po si lehet gjithë kjo femër vetëm kështu, si lehet. Si lihet, më falni. Gjuni lule, kush do më gjuj sonde? Oh, isha do më gjush ti o zemër, nuk e di kush je, po isha do më gjush. Nivel 17-a. Kukull jam bë, pse bukur jam bë? Edhe unë s'kisha shpresa. Jo me lali se make-upit bo njeri. Njerëz, ju lutem, fillo loja për 15 minuta, njerëz. Çojeni live-in 3-4 mi. A ka gocë më të bukur në TikTok se una, më thoni. Më thoni, të isha e dobët. Kush është më e bukur e TikTokut? Më thoni. Për fytyrën po flas, a ka femër më të bukur se unë? Kush është më e bukur e TikTokut? Shkruani emrat, shkruani emrat. Kush është më e bukur e TikTokut? Shkruani emrat këtu. Kush është goca më e bukur në TikTok? Sudi, shumë po shkruaj Sudi. Ata më kisha bythën. U bo bo sa, sa komente që janë unë. Ua, shumë po shkruajnë mua. O bo bo. Që ka korrupsion këto. Une, une. Ja, ja. E di, e di. E di. Për mendimin tim kush është goca? A, unë e di. Por në TikTok. Për mendimin tim ja them sinqerisht. Ka shumë femra të bukura në Shqipëri. Po, shumica prej këtyre janë shumë pordhace. Nuk du me i përmen emrat, se s'du me i dhonë famë, por unë e kam thonë shumë mirë kush është më e bukur, pavarësisht se kam i qiki natë, se ka që karakter të keq ajo e qika. Po ma e bukura është njëra. Thoni atë që doni, ta tregoj edhe këtu varilasht, i bëm reklam falas varilasht, është Aurora. Ajo është më e bukur nga gjithë gocat shqiptare. Aurora. Jo, doni ta tregoj? Ajo është më e bukura njerëz. S'du me bo reklam varilasht. Aurora njerëz. Aurora t'ju tregoj foton asaj, videon. Prit. Se s'du me bo reklam, po ma mirë ishe bjonde se sa brune. Po edhe brune e bukur është si yll, s'ke që i thu dreqit. Kjo mendoj se është femra më e bukur në TikTok. Si thoni? Po i bëj reklam para 2000 veta, ma më ngër të martja. Po, edhe unë si kjo jam, vetëm se kjo ka sy të verdha. Jeshile, më fal. Edhe unë si kjo jam, se që ka kjo ma shumë se unë? Ja, thojnë gjithë, ja, ti thojnë, a? Unë, unë jam më e bukur se kjo? Ja, nuk e di, mu kjo më pëlqen më shumë, me thënë drejtën. Vetëm se ka sy të bukura kjo. Mendoj se kjo është më e bukura. Gjithsesi, përqendrohemi ke loja. Hajde, hajde. Unë thon gjithë, ua, unë, a ku e ka bukurin unë, o, zot. Unë kam ja pa la kokën. Zoti madh. Kam ja pa la lesht. Zoti madh, kur jam beqare, ju e dini, unë se maj vetën. S'më ha bytha për njëri. Du vetëm lek du. Vetëm lek. Kur s'kam rroçk, vetëm minjën ke lekët. Se kaloj depresionin, pranaj, se më hyn depresion e paktën e kaloj me lekët. E kaloj me lekët, vari lasht. Kohët e fundit as lek as rroç kemi. Hajde, vazhdojmë, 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 çere kore fillo loja. Çere kore, çere kore. Grupi jeni kariku, jeni kariku, grupi fillo loja me Enkelin. Po pastrojmë dhe penelat, jemi që jemi. Kemi edhe një spray, po këto janë Sephora, si kam blet shtrenjta grupi, ja. Gjithë penelat e mia i kam gjëra gjithë shtrenjta i kam. I kanë gjithë shtrenjta. Asnjë s'më falë gjumë, si ka mundësi. Sepse do të filloj të bëj ma shumë video make-up e që të më nisin ato produktet. Grupi fillo dhe qere kore fillo loja. 15 minuta fillo loja. E ka Luana njerëz, Kol Gjoka do t'i gjuj Luan. Sepse ky i ka gjujt Kari gifte dhe ky do t'ja kthej. Sigurisht do t'i vi Niki, do t'i vi shokët e Kolit, sepse e ndihmojnë, kupton? Se i vje keq për atë. Kurse për mu, kush ka keqardhje për mua? Kush do më ndihmoj? A? E, po dela i zemra, dela i 5 minuta, shpirt, del. 10 minuta, ju lutëm. Kush do... Po pastroj penelat e mia, mos u mërzisni. Mos u mërzisni. Kush ka mundësi? Kush ka mundësi? Gati! Jemi gati se po bje audienca. Tërboni, mër, tërboni!